Fire, dude. Shifë mërë, pa e di isha më rëpë shpije, ja. Po ku është e mërë plek, se në gjohë vonë atë? Të gurë, nësë është të gurë. Të gurë, e frena. Ashtë të bo haka i? Nësë të bërë. Uj! Të haka më për? Shi qa hakër i kjo, shi heroik e. Ata shkër dhe fësha. Ata shkër dhe fësha. Put që fësha. Edhe në gjova me rëpë shpije. Qëllit bramë të zetë.